cili është dhënë paraprakisht nga mjekët, sigurisht që kjo ka bërë që të merren masa dhe në institucion në Prokurorinë e Shkodrës, ku pra është në kuadër të gjurmimit në fakt dhe duhet që personat të izolohen që kanë patur kontakt dhe të jenë të kujdesshëm pra me simptomat që ata kanë, duhet të kenë një izolim dhe më pas të shojnë nëse janë të prekur. Njoftimi shkon për punonjësit e Prokurorisë, të cilët duhet të vetë karantinohen deri më datë 30 mars. Në punë të dalin vetëm punonjësit të cilët kanë veprime të ngutshme, të cilat janë domosdoshmërisht, pra dhe oficeri i Policisë Gjyqësore, i cili ka rezultuar pozitiv, është i vetë karantinuar, po trajtohet me mjekimin i cili është dhënë pra nga mjekët, po është në banesë. Është nga këto raste të cilat ndiqen në banesë në varësi edhe të mënyrës se si e demonstrojnë sëmundjen. Kam Ergjys Kavajen. Ergjys. Po, Ida, përshëndetje nga Shkodra, faktikisht do të përqendrohemi në rastin i cili tashmë është bërë publik dhe është zyrtar për një person të infektuar, oficer të Policisë Gjyqësore, pranë Prokurorisë rreth gjyqësore të Shkodrës, i cili ka rezultuar pozitiv me COVID-19. Përgjigjet e analizave faktikisht kanë mbritur çmbrëm, ku është evidentuar si pozitiv rasti në fjalë, ndërkohë që është bërë publike tashmë edhe nga Ministria e Shëndetësisë. Megjithatë, shtetasin fjalë nuk se ka probleme të rënda shëndetësore, e prej rreth një jave ka qëndruar i vetë karantinuar në banesën e tij, duke pasur parasysh se ka shfaqur simptoma të COVID-19, kryesisht me temperaturë, e cila ka shëshuar për rreth një javë, ndërkohë që gjatë ditës djeshme ai ka kërkuar vetë personalisht që të bëjë testin e COVID-19, ku ka rezultuar dhe pozitiv me këtë virus. Ai jeton në një prej lagjeve periferike të qytetit të Shkodrës, së bashku me familjen e tij, në një familje prej 5 antarësh, ku gjatë ditës së sotme në orët e para të mëngjesit faktikisht janë marrë edhe analizat për antarët e tjerë të familjes, e cila është e gjitha e vetë izoluar, ndërkohë që pritet të dalin edhe përgjigjet e këtyre analizave për të parë nëse gjatë kësaj periudhe shtetasin fjalë ka prekur, ky virus ka prekur edhe antarët e tjerë të familjes së tij në qytetin e Shkodrës. Nga ana tjetër, sa i takon institucionit ku ai punon, ne kemi arritur të sigurojmë edhe një mesazh i cili është dërguar për të gjithë oficerët e Policisë Gjyqësore në Prokurorinë rreth gjyqësore të Shkodrës, ku thuhet në njoftim ku nisur nga rasti infektimit të një OPGJ, njoftohen të gjithë punonjësit e Prokurorisë së Shkodrës të marrin masa për vetë karantinimin deri në datën 30 mars të 2020-s, ditën e hënë. Vetëm prokurorët, OPGJ dhe sekretarët e gatshëm do të dalin punë për të kryer veprimet e ngutshme, duke respektuar kërkesat shëndetësore mbrojtëse të tjerat vetëm për veprime të ngutshme. Ky është njoftimi që është përndar në komunikim në grupe të gjithë punonjësit e Prokurorisë rreth gjyqësor të Shkodrës, nisur nga dalja e rastit pozitiv të një punonjësi të OPGJ-së për Prokurorisë rreth gjyqësor të Shkodrës. Pra jemi në kuadër të gjurmimit, ne nuk dim se çfarë ka ndodhur me kolegët, me familjarët po të këtij personi, por nuk dim se çfarë ka ndodhur edhe me kolegët e këtij personi i cili rezulton pozitiv. Do shta kjo ka bërë që dalë dhe ky urdhër. Nuk di nëse keni informacion për antarët e familjes, kanë shenja ose jo, Ergjys, pavarësisht se do t'jenë të tamponi, analiza ajo e cila do të nxjerrë, po ka patur komplikacione tek antarët e tjerë të familjes, mund ketë fëmijë, mund ketë moshuar, një familje prej 5 antarësh aty. Faktikisht kjo familje ka të moshuar, ka dhe fëmijë, por deri tani të paktën deri ditën e sotme asnjë prej antarëve të tjerë të familjes nuk ka shfaqur shenja të COVID-19-s, qoftë koll, temperaturë apo shenja të tjera, ndërkohë që ngelet ende e pasaktësuar se ku e ka marrë ky shtetas dhe ku është infektuar me COVID-19. Një prej versioneve, por ajo çfarë ka deklaruar edhe vetë personi para bluzave të bardha, mund të jetë gjatë komunikimit që ky shtetas ka pasur me klandestinët ardhur nga Siria, pasi është dashur të marrë në pyetje disa ditë më parë, thuajse gati 10 ditë më parë në komisariatin e Policisë së Shkodrës, çka ngelet ende e dyshimt nëse është ky versioni ku mund të jetë prekur apo edhe nga kontaktet me persona të tjerë. Kjo ngelet ende e pa zbuluar nga ana bluzave të bardha.
Po përsa i përket sjelljes qytetarëve në për rrugë ergys masave, sigurisht që ky rast është alarmant, si për familjen ashtu dhe për institucionin, dhe ne nuk dim, mund t'jetë vetëm maja icebergut dhe mos qoftë kështu, por gjithsesi duke parë trendi dhe mënyra se si përhapet infeksioni, pra ne ende nuk dim dhe na bën të mendojmë që kjo mund t'jetë vetëm fillimi ose vetëm pak kemi zbuluar nga ajo se çfarë realisht ndodh atje. Por a reflektohet kjo në sjelljen e qytetarëve duke respektuar ndoshta edhe të gjitha oraret dhe si po trajtohen ergys familjet të cilat janë në nevojë dhe që nuk kanë mundësi si pasojë mbylljes së vendeve të punës, institucioneve? Faktikisht, Aida, duhet paranojmë që ka një lloj ndërgjegjësimi në Shkodër. Faktikisht, në orët e para të mëngjesit për shkak të treshjeve të borës, cilat shoqëruan qytetin e Shkodrës, ka pasur shumë pak lëvizje, por ajo çfarë është shqetësuese janë radhët në filialet e bankave në qytetin e Shkodrës. Gjatë pamjeve që ne kemi marrë në mëngjes, kemi parë grumbuj njerëzish duke qëndruar në radhë për të kryer veprimet bankare në qendër të qytetit të Shkodrës, duke mos respektuar asnjëri prej tyre distancën. Kjo është pjesa më e frikshme, duke pasur parasysh që tashmë COVID-19 është në qytetin e Shkodrës, kemi rastin pozitiv të OPGJ-së në Shkodër, ndërkohë që nga ana tjetër, sa i takon familjeve të cilat janë në nevojë dhe në ndihmë ekonomike, të paktën nga informacionet që unë kam nga shtabi i emergjencave civile në prefekturën e Shkodrës, vetëm bashkitë po kryen një proces të tillë, një alarm të tillë edhe në rrjetet sociale e ka përcjell edhe kryetaria e Bashkisë së Shkodrës, zonja Vërtana Ademi, e cila ka kërkuar angazhimin e shtetit, të rezervave të shtetit që sjell ndihmë në ushqime për familjet në nevojë në qytetin e Shkodrës, megjithatë paktën vetëm për Bashkinë e Shkodrës, duke referuar shifrave të cilat janë bërë publike në Bashkinë e Shkodrës deri dje në datën 23 mars deri në fund ditës janë shpërndar 385 pako ushqimore dhe 385 pako higjienike, ndërkohë që ky proces është i vazhdueshëm, duke pasur parasysh që vetëm në territorin e Bashkisë së Shkodrës janë rreth 6500 familje të cilat janë në skemën e ndihmës ekonomike, familje në varfëri ekstreme të cilat kanë nevojë për të pajisur me ushqime, por edhe pajisje higjienike. Bashkia po vijon shpërndarjen e ndihmave mbas të rezervave që ka ikur pra linja, megjithatë Ergys Kavaja na ka bërë një panoramë, besoj është mjaftueshëm për gjithë sa ka sjellë në vëmendje, ndoshta mund zhvendosim edhe tek komunikimi tjetër. Pra është komunikimi i cili do të jetë me kolegun Arsen Rusta në këtë momente. Ergys Kavaja ka rezauruar pjesën e raportimit të tij, kështu që ndoshta vetëm përshëndetemi, po Ergys. Po Ergys, ndoshta edhe për ta mbyllur ose çfarë po thoje në fund të këtij komunikimi, megjithëse koincidon gjithmonë që ne kemi me thirrjen e ezanit këtë komunikim. Është e vërtet, por duke referuar këtij komunikimi që ne kishim zbasur sa takon ndihmave humanitare për familjet të cilat janë nevojë, Bashkia e Shkodrës po vjen shpërndarje, ashtu edhe bashkitë të tjera, por gjithçka është përqendruar vetëm në një sit vendore. Ende në Shkodër nuk kemi parë ndihma të cilat vijnë nga rezervat e shtetit dhe ky është apeli që bëjnë një sit vendore në territorin e qarkut të Shkodrës drejtuar qeverisë shqiptare që të vinë edhe në Shkodër ndihma në ushqime dhe pajisje higjienike për familjet të cilat janë nevojë ekstreme. Familje të cilat, siç thash më sipër, vetëm në territorin e bashkisë janë rreth 6500 familje të cilat janë skemën e ndihmës sociale, familje të cilat janë të evidentuara, të cilat kanë varfëri ekstreme, ndërkohë që çdo ditë pranë Bashkisë së Shkodrës ka njerëz të cilët shënojnë emrin dhe përcjellin edhe dhënat e tyre për të regjistruar dhe për të qenë pjesë e sistemit për shpërndarjen e ndihmave në këtë periudhë ku gjithë vendi është përfshirë në COVID-19. Faleminderit Ergys. Ndërkohë, lajmi i minutës së fundit është se është mbyll kadastra e Korçës pasi një nga punonjësit është me COVID-19. Ndoshta Gladiola Hoxha do të na sjellë një informacion. Ky është lajmi i minutës së fundit.